Me përfundimin e vitit 2021, menaxhmenti i hidroregionit jugor në Prizren i falenderon të gjithë konsumatorët në të gjithë zonën e shërbimit. Lidhur me këtë, ne kemi bashkë biseduar me Hysni Ahmetin, menaxher regional i departamentit me konsumator në hidroregionin jugor. Ai njofton se në fund të vitit është planifikuar të shpërblehen 50 konsumator të përgjegjshëm, të cilët deri më datën 31 dhjetor 2021 i kanë të paguara të gjitha obligimet ndaj kompanisë sonë. Shuma e shpërblimit do të jetë 20 euro për secilin konsumator të përgjithur. U dakordum si menaxhment që të shpërblem si formë mirënjohje diku 50 konsumator, të cilët kanë qenë domanazhuar në pagesat e tyre dhe të cilët gjatë ton kohës bëjnë pagesat rregullta, ku si kusht dhe kriter do të jetë fatura e dhjetorit vitit 2021. Pra, me 31 dhjetor, kur ne veçi mbyllim gjitha libra tona afariste dhe kartelat konsumatorve, ne do të shohim konsumatorët cilët po a ditë e kanë borxhin zero ndaj kompanisë, ti një lloj mirënjohje të jepim për ata konsumator cilët kompaninë e kanë marrë gjallë tash e sa vite. Tërheqja e këtyre konsumatorëve do të bëhet diku me 6 janar, domthonë mas festës vitit të ri, ku do të jetë një monster e rastit në mesin e shumë konsumatorëve, cilët do ta kenë borxhin zero me 31. Konsumatorët e shpërblyer do të kenë të paguar obligimet ndaj kompanisë për vitin 2022 në shumën e lartë të cekur. Konsumatorët e shpërblyer do të zgjedhën drejt për drejt në zyrat e hidroregionit jugor në prezencën edhe të mjeteve të informimit, më datën 6 janar 2022 e ejte, duke filluar nga ora 10. Kjo do të bëhet me parapagim që i vije parafërsisht për 2 muaj, tha ai. Mi dakurduar që t'jen diku 50 konsumator, shuma e shpërblimit do t'jetë simbolike, do më diku 20 euro, cilët këto 20 euro ne do t'ju bëjmë sikur lloj parapagimi për vitin 2022, që do t'i përfshin diku 2 fatura mesatarisht mujore të harxhimeve tuaj. Derisa, sa i përket disa ndalesave dhe pengesave me furnizim e ujë të pijes në disa lagje të Prizrenit, ai shprehet se mungesa të rishurave të verës dhe tani kjo reflekton, por ne besojmë se do të tejkalohet edhe kjo situatë. Gjatë muaj dhjetor veç kemi një rënje drastike të burimeve të furnizimit ku ne furnizohemi me ujë dhe si rezultati kësaj rënje, e cila tash reflektohet si lloj i thatësisë gjatë verës, kemi pak reduktime në disa zonat e qytetit, mirë po kjo është, besoj, është e përballueshme për konsumatorët, edhe pse konsumatorët tonë janë mësu që të kenë 24 orë ujë, mirë po kjo periudhe dhjetorit pak a shumë i ka, me një farë forme, i ka frustru këta konsumator dhe presim në një furnizim më të mirë në gjatë janarit dhe muajve në vijim. Po presim që kjo që të ketë ndikim në shtimin e burimeve të ujit dhe atë sasi të ujit që ne e marrim nga burimet e plasojmë direkt në gypa në furnizim të konsumatorët. Derisa ai përmes mikrofonit tonë këtë fund vit, ka uruar të gjithë konsumatorët dhe uroi që në vitin që vije të kemi furnizim sa më të begat me ujë të pijes për të gjithë banorët. Një furnizim ta kenë më të mirë, që së bashku t'i përballojmë domthonë nevojat elementare për ujë gjatë ditëve që na presin.